Surja En-Nejm, Mekase, 62 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Betohem në yllin kur perëndon se shoku juaj Muhamedi alayhiselam nuk ka humbur e nuk ka devijuar. Ai nuk flet sipas qejfit të vet, por ajo që thot është vetëm shpallje hyjnore që i vjen atij. Atë ja ka mësuar atij një engjëll shumë i fuqishëm, Xhebraili, me ndje lartë, që ju paraqit qartë në horizontin më të lartë. Pastaj ju afrua e ju lëshua sa largësia midis dy harqeve ose edhe më afër, e i shpalli robit Allahut atë që i shpalli. Zemra e Muhamedit nuk gënjen për atë që ka parë. Vall, a do ta kundërshtonit atë për çfarë ka parë, ndërkohë që ai e ka parë atë edhe një herë tjetër te Sidretul Muntehaja, ku ndodhet xheneti i strehimit, kur sidrën çfarë nuk e mbulonte. Shikimi i tij nuk u shmang dhe as nuk e kaloi masën, por ai pa disa nga mrekullitë më madhështore të Zotit të tij. A i keni parë Latën dhe Uzën? Po me Natën, të tretën, të fundit. Vallë, për ju janë djemt, ndërsa për atë, vajzat. Kjo ndarje është e pa drejt. Këta janë vetëm emra që ua keni ngjitur idhujve ju dhe të parët tuaj, kurse Allahu nuk ju ka dërguar për ata asnjë provë. Ata ndjekin vetëm hamendjet dhe atë që ua ka qefi, ndonse u ka ardhur prej Zotit të tyre udhëzimi për rrugën e drejt. A do të ketë njeriu gjithçka që dëshiron? Vetëm Allahut i përkasin bota tjetër dhe kjo bot. Sa engjëj ka në qiej, ndërmjetësimi i të cilve nuk bën asnjë dobi, veç se pasi të jap leje Allahu për këtë dojë e të pëlqej vetë. Vërtet, ata që nuk besojnë në jetën tjetër, u japin engjëve emra femëror. Ata nuk kanë asnjë njohuri për këtë, por ndjekin vetëm hamendjen, ndonse hamendja nuk mund ta zëvendësoj as pak të vërtetën. Andaj ti, o Muhammed, largohu prej ati që i kthen kurrizin Kuranit dhe që dëshiron vetëm jetën e kësaj bote. Ka që arrin gjithë dia e tyre. Në të vërtet, Zoti yt i njeh më së miri ata që janë shmangur nga rruga e ti dhe ata që ndjekin rrugën e drejt. Allahut i përket gjithë shka që gjendet në qiej dhe në tokë, për t'i dënuar ata që bëjnë keq si pas veprave të veta, e për t'i shpërblyer ata që bëjnë mirë me shpërblimin më të mirë. Për ata që ruhen prej gjunaheve të mëdha dhe veprave imorale, përveç gjunaheve të vogla, me të vërtet, Zoti yt është i gjerë në falje. Ai ju njeh mjaft mirë qysh se ju krijoi nga dheu dhe qysh se keni qenë embrion në barkun e nënave tuaja. Prandaj, mos u lavderoni me pafajsin tuaj. Ai njeh më së miri ata që ruhen nga gjunahet. A e ke vënë re atë që shmanget nga e vërteta dhe jep pak e pa qef? A i di a i val gjërat e pa dukshme? A i sheh ato? Val, a nuk ka dëgjuar a i për atë që thuhet në shkrimet e Musait dhe të Ibrahimit, i cili i plotësoj detyrimet, se askush nuk do t'i mbart gjunahet e tjetrit, dhe se njeriu do t'ket vetëm atë për të cilën ka punuar, se përpjekjet e ti do të shihen dhe se do të shpërblehet me shpërblim të plot, se te Zoti yt do t'i jetë kthimi, se ai
jep gazin dhe vajin, dhe se ai jep vdekjen dhe jetën, se ai krijon çiftet mashkull e femër prej një pike fare kur derdhet, dhe se ati i takon krijimi tjetër, se ai jep pasuri dhe kënaqësi të mjaftueshme, ai që është Zoti i Siriusit, se ai i ka shkatëruar fiset e lashta Ad e Themud, duke mos lënë as kënd prej tyre, si dhe popullin e Nuhut më parë, sepse që më i padrejt dhe rebel, se ai i azgjësoj edhe qytetet e përmbysurat të popullit të Lutit, të cilat i mbuloj ajo që i mbuloj. Atëherë, në çfarë dhuntie të Zotit tënd dyshon ti? Ky profet është paralajmërues si ata të mëparshmit. Ora e kiametit po afrohet, dhe askush përveç Allahut nuk mund ta zbuloj atë. Vall, prej kësaj fjale po çuditeni dhe po qeshni e nuk po qani? Madje jeni edhe të shkujdesur. Më mirë për uluni në sejgjde për Allahun dhe adhurojeni atë.